Ndërkaq, policia e Kosovës mirët vesh se u ka shpërndar sot protestuesve nga Mitrovica. Një letër me porosi për të drejtat dhe obligimet e tyre gjatë protestës. Letrat u janë shpërndar protestuesve në Miloshev gjatë udhimit të tyre me autobus drejt Prishtinës. Në këtë letër, policia u rikujton protestuesve se është e obliguar që të veprojnë në përputhje me konventat ndërkombëtare dhe me ligjin për tubime publike dhe se shpreson që protesta e sotme të jetë e qetë dhe paqësore. Policia i ka porositur qytetarët edhe në rast se protesta eskalon. Të gjithë ju duhet të jeni në dijeni se policia nuk do të toleroj të kryen akte të kundërligjshme, të dhunshme ose shkatruese, dhe se individët që kryen akte të tilla do të përballen me ligjin, thuhet në letrën e policisë. Ka të nderuar shikues, jemi me pamje të drejtë për drejta nga transmetimi në pika të ndryshme të Prishtinës. Kishim lidhjen e parë të drejtë për drejtë nga sheshi Zahir Pajaziti, ndërkaq tash marshi protestuesve vazhdon tek gjykata kushtetuese e Kosovës. Sipas Ylli Hoxhës, në secilën pikë do të ketë një fjalim, pra për qëllimin se për çka protestohet në secilën pikë të protestës. Ndërkaq, në fund, sipas asaj që është paralajmëruar tek sheshi Skënderbej, do të mbahen fjalimet e të tre liderëve, pra televizës vetëvendosje, Visari Meri, lideri i Aleancës për Armirin e Kosovës Ramush Radinaj dhe do të flasë edhe lideri i Nismës për Kosovën Zoti Fatmir Limaj. Organizatorët kanë bërë disa herë thirrje se protesta do të jetë e qetë dhe paqësore dhe kanë lutur po ashtu policinë e Kosovës që të mos ndërhyjnë dhe të lejojnë qytetarët që të shprehin pak kënaqësitë e tyre ndaj këtyre zhvillimeve në Kosovë.